Doktoresha tha 10 veta në dhomë në burgun e Shënkollit, ndërkohë burgu i Peqinit është kthyer burg privat me dhomat personalizuara dhe sipas gjendjes faktikës. Në burgun e Peqinit janë 160 shtretër bosh dhe katë burgosur privilegjuar, të cilët sot kanë kthyer bibliotekat, ambientet e ndërmjetme në dhoma të personalizuara, pra të takimeve të veçanta. Kapun dy nga emrat personash të cilët në burgun e Peqinit i kishin thyer seksionet, sektorit i kishin kthyer të personalizuar, zgjidhin se me këtë do rrini, zgjidhin se çfarë do hani, kishin dhe shërbëtor, shërbëtor atë parimin i zgjidhin shokët më mirë se vetëm. Dhe ajo që ishte më e rënda, që cilën se kisha dëgjuar, si shërbëtor, shërbëtor të burgosur të tjerë të cilët i shërbenin këtyre personave. Me lek apo lek? Edhe me lek edhe pa lek ose për kujdes për fitimeve të tjera.